Një skifter i rritur në Kanada është qitur për $346,000 në ankand, ndërkombëtar në Arabinë Saudite, duke u bërë shpendi me çmimin më të lartë të këtij viti dhe i dyti më i shtrenjtë i shitur ndonjëherë në këtë aktivitet. Skifteri i rritur në fermë në provincën e Ontarios u shit për $1.3 milion saudit gjatë ankandit organizuar nga qendra kombëtare e skifterëve në Malham, rreth 65 kilometra në veri të Riyadit. Ankandi nisi me një çmim fillestar prej $200,000 saudit ose rreth $53,000, por interesi i blerësve çoi vlerën përfundimtare në $346,000. Bëhet fjalë për një skifter të ri të species Gyrfolkon, skifteri verior hibrid me 3 të 4 të kësaj race dhe me ngjyrë pothuajse tërësisht të bardhë. Bëhet fjalë për një nga racat më të vlerësuara të skifterëve, i cili fiton automatikisht të drejtën për të marrë pjesë në garat prestigjioze të skifterëve, ku fondi i çmimeve arrin në $12.5 milion. Rekordi i ankandit mbetet ai i vitit 2021, ku një tjetër skifteri së njëjtës racë u shit për $467,000. Skifterët zonë një vend të veçantë në kulturën e Arabisë Saudite dhe vendeve të tjera të Gjirit. Për shekuj me radhë, ata janë përdorur në gjuetin tradicionale me skifter, një traditë lidhur me jetën e beduinëve në shkretir dhe që sot njihet nga UNESCO si pjesë e trashëgimisë kulturore jo materiale. Edhe pse gjuetia nuk është më arsyeja kryesore e përdorimit të tyre, skifterët vijojnë të konsiderohen simbol prestigji dhe statusi. Pronarët investojnë shumë të mëdha për blerjen e skifterëve dhe kujdesin ndaj tyre, ndërsa në Arabinë Saudite organizohen rregullisht gara dhe ankande ku shpendet më cilësor arrin vlera prej qindra mijëra dollarësh.